janë gjëra që nuk duhet diskutojnë fare, të vjerë turpë se edhe shqiptarë që më akuzon për këto gjëra. Nuk kam asë dojë lidi me Shqiprinë, asë dojë lidi për penale në Shqiprinë, përveç dhe jam bajnë i palje. Arbajnë i palje i kam për Interpolin grek, dhe ju të për ju.